Levi's şu mu deli canım? Levi's şu mu zor? Rezultatet që ke marrë në shkollë tregojnë që ti do ecësh shumë përpara. Faleminderit. Bravo të qoftë për inteligjencën tënde. Je po shikoj një zog i ngordhur. Ku? Ti je një vajzë shumë inteligjente. Je një vajzë shumë e zgjuar. Ba, shikoj një zog i ngordhur. Ku?